Ambasadori amerikan në Kosovë Filip Kostnet ka thënë të njëjtën se Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuara për të ndihmuar qeverinë e re që të ketë sukses dhe të sigurojë vendin e vet si partneri e barabartë në Europë dhe brenda komunitetit ndërkombëtar. Ai ka bërë këto komente pas takimit që ka zhvilluar me kryetarin e lëvizjes vendendosje Albin Kurti dhe ekipin e tij. Kostnet ka thënë përmes një postimi në Twitter se takimi është pjesë e një serie diskutimesh që është duke zhvilluar për prioritetet e përbashkëta të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës. Sipas ambasadorit amerikan, diskutimet e sejntes janë fokusuar në investime për energji dhe diversifikim, duke përfshirë mundësitë e energjisë së ripërtëritshme, që do të nxisin rritjen ekonomike të Kosovës në të ardhmen. Lëvizja vetëvendosje ka fituar mbi 50% të votave në zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 14 shkurtit. Kurti ka thënë se synon të formojë qeverinë e re vetëm me votat e komuniteteve jo serbe në Kosovë. Pas certifikimit të rezultatit të zgjedhjeve, më 22 mars është caktuar të mbahet seanca konstituive e legjislaturës së 8 të Kuvendit të Kosovës, ku pritet që 120 deputetë të rinj të bëjnë betimin dhe të zgjedhin kryetarin, si dhe 5 nën kryetarët e këtij institucioni. Konstituimi i Kuvendit i hap rrugë formimit të qeverisë së re dhe zgjedhjes së presidentit të ri të Kosovës.